Në abort të shkollës i pritën si në otë burrash. Resht njëri pas tjetrit për të uruar mirëseardhje zyrtareve të qeverisë nga radhët e BDI-së. Në fshatin Glumov të Sarajt, ata erdhen për të parë sallën e re të sportit. ZVN-s kryeministrit Sadulla Duraku, gjendja këtu ju duke mirë. Tek drejtori i shkollës u interesua nëse ka mjaftueshëm nxënës. Fëmija keni? Kemi edhe fatmirësisht numri të ne nuk zvoglohet, po rritë të pasë rritje. Bravo. Kryetari Sarajt, Blerim Bexheti, tregoj se sa është rritja e numrit të nxënësve në vit. 10 deri 20 ka rritje, nivel komunal. E krahas shtimit të nxënësve, në 23 fshatrat e Sarajt, me mbi 35.000 banor, ka vetëm 4 sala sporti. Bexheti thotë se kanë ambicie për të bërë sala të reja, por duhet kohë. Pa kuptohet do një kohë se realizimi i projekteve kështu me radhë, po për momentin janë 4 sala që funksionojnë në mënyrë të plotë. Kjo vizitë e zëvendës kryeministrave dhe ministrave të BDI-së u bë si formë kërkimi llogarisë te krevi i komunës që po ashtu i takon BDI-së. Pasi vizituan shkollën Sami Frashëri, kërkimin e llogarisë vazhdua në vendbanime tjera, por duke qenë se secili zyrtar ishte me makinën e vet zyrtare, kjo shkaktoi kolona nëpër rrugët e ngushta të Glumovës.